Kontur. Klina, një zemër e gjallë në perëndim të Kosovës, me gjerësi male e lugina. Komuna që mbledh rreth 30.000 banorë. Një vend ku historia, natyra dhe bashkëjetesa janë pjesë e përditshmërisë. Këshilli i Bashkësisë Islame në këtë qytet, institucioni që bashkon besimtarët myslimanë të zonës, luan një rol qendror në ruajtjen e vlerave fetare dhe shoqërore. Këtu Këshilli ka qenë përherë një themel i bashkësisë, vend që i jep besim e shpresë besimtarëve, një urë mes traditës dhe identitetit. Caraviku, një fshat modest i komunës së Klinës, në afërsi të Malishevës, me rreth 1200 banorë, pikërisht këtu. Besimtarët po punojnë për ndërtimin e xhamisë së shtatë për Klinën, një projekt që simbolizon besimin, bashkimin dhe përkushtimin ndaj rrënjëve të përbashkëta. Në një intervistë ekskluzive me kryetarin Kadri Berisha, ai theksoi rëndësinë dhe rolin thelbësor të këtij projekti. Siç e dini, këtë ven e kanë lshu tre persona të këtij katundit, janë dikun 15 ari, i kanë dhuru për Bashkësinë Islame, për qëllimin që të bëhet një shtëpi e Zotit. Dhe elhamdulillah, faleminderit i kanë Zotit që kem fillu tash punimet, jem në fazën e katin e dytë dhe shpresojmë që shpejt do ta përfundojmë. Po, ka qenë me kërkesë të katundit Carovik, sa është një katund që ka dikun 250 shtëpi, dhe me kërkesë xhematit, e kem bo, s'pari këta kanë bërë kërkesën te na, ne e kem bo në Bashkësinë Islame të Republikës së Kosovës, dhe shyqyr Zotit fillum punën, edhe tash jem bukur mirë, dhe gati 50% punës është kry. Po, këtë tash më varet jem pak në fazën e dimrit, më varet prej kohës, sa na lejon koha, po sipas kalkulimeve tona, besojmë pikën jashtë edhe një 18 ditë, ja qesëm pikën jashtë, dhe tani kemë edhe 2 muj ditë, 2 muj e gjysë, besoj që përfundojmë edhe me meremetimin brenda. Kryesisht xhamiat e dimë shërbejnë për faljen e namazit të këtij lokaliteti këtu, dhe do të kemi ne si bashkësi islame zhvillojmë mësimin veror për nxënësit kur e kryjnë mësimet e rregullat që i kanë dhe do të shërbej për këtë komunitet menojmë këtu edhe kem të po menojmë kem bisedu me komunitetin që me bo edhe një odë pritjes për të pame edhe me që të gjithë komuniteti musliman këtu me shfrytëzu për rastet vdekjeve. Klina, unë shpesh e kom përdorë, Klina ka, besoj, komuna ma s'pakti që ka xhamia. Kjo është xhamia e shtatë që është tu maru në komunën e Klinës. Do me thonë, kem shtatë xhamia. Po ma, çka kisha mujtë me veçu, tash kohët e funit ka fillu dhurimi i tokës, i njerëz po dojnë pasuri për ndërtimin e për meremetimin e xhamiave në Klinë. Kjo është një veçori që përpara nuk ka qenë, tash është më të madhe. Vlen me e cek xhaminë e Klinës qendrore që e kem, domethonë xhemati ka bo një renovim xhamisë, diçka jashtëzakonisht bukur. Veç tash ta shifni, është veç pamja e saj është shumë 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 tërheqëse, shumë shumë e mirë. Domethonë, kjo ka hi, xhemati ka nisë, popullata ka nisë me kuptu rëndësinë e jepjes, se ajo në fund fundit, sipas shpjegimeve që ne hoxhallarët i shpjegojmë, kjo është një dukuri shumë e mirë që Zoti e lavdën, ai që jep në udhën e Zotit është prej besimtarëve të mirë, të kategorisë të lartë. Patjetër, në shpjegimet tona, ne që i shpjegojmë, i tregojmë për rëndësinë e këtij qëllimi, andaj thash edhe ma herët që thash, kjo dukuri te na ka fillu më të madhe dhe njerëzit janë shumë dorëlirë se pe dinë qëllimin çka është dhe po dhurojnë për ditë dikush e ka dhuru një tokë, një katun tjetër për qeve kem që ka afru dikush një tokë tjetër, plus sadakaja është për ditë që jepet, vijnë në këshillin e Bashkësisë Islame e jepim dhe ne i marrim shënimet që filan fisteki ka jep kaq dhe ato i shprehim me shkrim, me falënderim dhe i çojmë në atë vend ku ka nevojë. Ndërkohë për detajet e projektit flet njëri nga punëkryesit, Milaim Durmishi. Punimet kanë, janë tu ecë mirë, tash kem fillu katin e dytë këtë. Brenda mujt, besoj se përfundim ndërtimin e vrazhdë. Xhamia është 14 me 11, janë tri kupola, të vogla, është një kupullë e madhe, aty vendoset minarja në atë pjesën aty, një minare, është dikun lartësi 27 metra, poshtë është dhoma e mësimit, xhamia ka kapacitet prej 200, 250 vetë. Në zemër të këtij komuniteti qëndron besimi, bashkimi dhe vizioni për të ardhmen, me Klinën, Bashkësinë Islame dhe Ceravikun në një rrugëtim së bashku. Kontur.